Kritike është sine qua non për krijimin e shumicës parlamentare, sepse çështja e mandatarit është çështje kushtetuese juridike, por edhe politike, në pamundësi që një subjekt më vetësisht të krijoj shumicë të mjaftueshme për të krijuar qeverin, i detiron subjektet që do të zënë vende në parlament për të negociuar dhe për të krijuar një marrëveshje politike. Dhe prej këtu del bindja jonë se posti i kryeministrit është po aq i kapshëm sa për çdo parti politike tjetër në rend par Maqedonase. Po. A nuk është ofendim për Maqedonase ta kenë një kryeministër shqiptar? Zoti Zyberi, shumë kush mund ta mendonte një gjë të tillë. Tani po i marr parasysh edhe debatet e fundit që janë duke u zhvilluar nëpër studiot televizive ku po dalin liderët e subjekte politike më të mëdha e Maqedonase. Nuk mendoj se mund të jetë ofendim, përkundrazi. Nominimi i një kandidati të mundshëm dhe pastaj emërimi i një mandatari për formimin e qeverisë mund vetëm të rrit vlerat shtetëformuese të Maqedonisë së Veriut. Mund të rrit vlerat kulturore dhe të jetë një mesazh shumë serioz ndaj faktorit ndërkombëtar të i cili pretendojmë se Maqedonia është e shkarkuar nga paragjykimet mbi kritere etnike, konfesionale ose çfarë do të lloj tjetër. Dhe kjo do të ishte një përparësi, jo handicap. Po duket se tendencat ksenofobe ekzistojnë edhe më tutje. Po e marrin me kundërshtim të rrept opsionin që ju t'jeni kryeministër, madje dy rivalët kryesor po thonë se do të tentojnë të bëjnë marrëveshje me njëri tjetrin vetëm që mos ju lejon juve ta bëni ligjet të tillë. Fatkesisht, di konkurentë të tjerë e kanë pranuar me shumë shqetësim nominimin tim për kryeministër të ardhshëm. Dhe deri në një nivel unë mund edhe t'i kuptoj, sepse janë në garë për qeverisur, por nuk i kuptoj arsyet që japin për ta kundërshtuar idenë që Maqedoninë ta udhëheq një kryeministër shqiptar. Në çfarë arsye dyshoni, Zoti Zyberi, ku e kanë problemin? Ne në Kosovë ju themi, ku po ju dhemb atyre në këtë situatë? Sigurisht që atyre ju dhemb në rend par simbolika që shqiptari tjetë kryeministër i këtij vendi. Atyre ju dhemb edhe një fakt tjetër, që ndende në konceptet e tyre, disa poste udhëheqëse duket sikur i mbajnë të rezervuara vetëm për etnitetin Maqedonas. Dhe nuk mund të binden me faktin se kishtet duhet të bashkëqeverisët nga dy shtyllat kryesore shtetëformuese, shqiptarët dhe Maqedonasit, e nëse ju vjen ma let, ja po e them Maqedonasit dhe shqiptarët. Janë të shqetësuar dhe për një fakt tjetër, sepse ata kanë frikë realisht se kjo është e mundshme, se kjo është e realizueshme, sepse shumë çështje që janë ngritur si ide, janë shëndruar në aspirata dhe janë bërë realitet. Në një kohë kemi pas kërkes dhe ide për një universitet, tani i kemi tre. Ne kemi pas ide aspirat për të folur Shqip në parlamentin e Maqedonisë. Sot madje kemi pas edhe kryetarin e parlamentit, jo që e ka drejtu, por e ka drejtuar në gjuhë Shqipe seancat e parlamentit të Maqedonisë së Veriut. Ka qenë ide aspirat dhe e shëndruar në realitet digjusia në shtetin e Maqedonisë së Veriut. Dhe këto janë të arritura që kanë filluar si ide dhe janë transformuar në një realitet i cili për ata ka qenë në fillim i papranueshëm, madje kanë qenë të hezitueshëm për ta negociuar këtë çështje. Por vendimi i fuqishëm dhe bindja në vetveten tonë se fati jonë është në duart tona i ka shëndruar realitet. Ju po insistoni se do të bëheshit kryeministër i mirë edhe për Maqedonasin, si diotëm për shqiptarët. Pa dyshim, kjo zaten është obligimi imi kushtetues, që në momentin kur do të merja mandatin për formimin e qeverisë, e cila qeveri do të aprovoj nga shumica parlamentare, më detyrom që prej ati momenti unë të jem kryeministër i gjithë qytetarëve të këtij vendi dhe të përfaqësoj Maqedoninë e Veriut si
një kryeminister. Po kur flasim realisht, që në këtë rast jam shqiptar. Po kur flasim realisht në politikën reale, duke ditur se si zhvillohet dhe si votohet në përgjithësi. Ka patur pak raste, rastet sporadike kur kanë votuar shqiptarët për Maqedonasit ose Maqedonasit për shqiptarët. Nuk do dua të marr shembuj të konkret, por